Çka të qenë më së shumti në seks? Pip. A je tip që bërtet shumë gjatë seksit? Jam tip e qetë në krejt aspektet kështu në përgjithësi, kështu që për që ato e pelu prap pa përgjigje që të pyetje. Pse? Se di, po më pëlqen një pjesë e privatësisë. Vendi më i çuditshëm që ke bërë seks? I like privacy. Okej. Atëherë nëse puthja fundit ka qenë para disa muajve, kur ka qenë hera fundit kur ke bërë seks? Hera fundit. Bashkë me puthjen edhe kjo, a? Ka mundësi, s'ka mundësi, se di. Çka mendove para se me ardhë në këtë intervistë? Thjesht kum ardhë me u përgjigj në mënyrë naturale ato që ti mi bën si pyetje, kështu që nuk është që kom menu naj sen shumë. Prej 1 deri në 10 sa mendon që je e bukur?